Dalim në një ngjarje të rëndë, por edhe të dyshimt deri në këtë moment, një 28 vjeçar nga Kosova ka humbur jetën në mënyrë të mistershme në një burg në Serbi. Sipas dëgjuarit të tij, arsyeja pse nipi i tij u arrestua në kufirin Serbi-Kosovë ishin tatuazhet në trup me flamurin kombëtar. Për Telegraf, ai u shpreh se beson që Artani ka humbur jetën pas torturave që janë bërë gjatë vuajtjes së dënimit të tij dhe pas zjarrit që përfshiu burgun me 21 nëntor të 2022-shit. Ai shtoi se posedon një audio të bërë nga një burgosur i cili sipas tij ka treguar për tortura që gardianët serb kanë kryer në burg. Ndaj nipit të tij. Ministria e Drejtësisë së Serbisë tha ndërkohë për Radio Europa e Lirë se Artan Zymberi, shtetas norvegjez me prejardhje nga Kosova, i cili humbi jetën në një burg në Serbi me 27 nëntor, ka refuzuar të trajtohet për një sëmundje që kishte më herët. Mediat në Kosovë ditët e fundit kanë raportuar se familjarët e të ndjerit kanë shprehur dyshime se Zymberi, 28 vjeç, mund të jetë vrarë për shkak të disa tatuazheve në trup, siç është ajo me figurën e Adem Jasharit i vrarë nga forcat serbe gjatë luftës në Kosovë në 1998, shqiponjes dhe emblemës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës.